Së fundmi Piro Çako ka treguar se me këngën Vendi Im që Elvana ka sjell në bashkëpunim me motrën e saj, Migena Gjata, ka një lidhje më të fortë dhe emocionale. Piro zbuloi përlotur dhe i emocionuar se këtë këngë e ka shkruar para 30 vitesh dhe është një dedikim për babain e tij. Dhe gjithmonë që do të dëgjoj këtë këngë, do t'i kujtohet ai. Kjo këngë ka një histori 30 vjeçare. Notat e para, strofën e parë, e kam hedhur para shumë vitesh kur nuk jetoja në Shqipëri, por jetoja në Paris. Dhe në ato momente jetoja afër aeroportit. Ajo ishte periudha që mua më preku shumë. I shija avionet e kësa uleshin dhe ngrieshin kaq lehtë dhe unë nuk e kisha këtë mundësi që të takoja prindrit. Më merrte malli, sigurisht edhe për miqtë e afërt. Këtu nisi. Pas shumë vitesh kur unë humba babain, fillova të mendoja që të dedikoja diçka. Kisha shumë dëshirë. Këto 3 vite jam munduar shumë që të gjeja diçka që unë të ndihem krenar për atë dedikim. Me thënë të drejtën nuk e kam gjetur dot akoma. Dhe shpresoj që një ditë ta gjej. Elvana ka treguar se në fakt kënga Vendi Im është e preferuar e saj. Madje shumë herë ka qarë me këtë këngë. Mund të them që është edhe e preferuara ime në fakt, se kam një dobësi shumë të madhe për këtë këngë. Thjesht kam qarë, jam rënqetur. Në fakt unë as guxoja që t'ia thoja Piros, që të doja unë ta kisha këtë këngë. Por e kuptoi Piro vet. Tha Elvana Gjata.